Rreth 500 familje të fshatit Vukul në zonën e thellë malore të Dugagjinit, prej më një muaj e kanë mbetur pa asnjë lloj mundësie për të transportuar mallrat, si dhe për të lëvizur me ato ose edhe kafsh, pas dëmtimit të urës së ndërtuar 2 vite më parë. Banorët japin alarmin dhe kërkojnë marrjen e masave të menjëhershme në prag të stinës së dimrit. Mos eksistenca e urës ka izoluar rreth 1200 banor, të cilët nuk mund të komunikojnë me fshatrat e tjerë, por si dhe me zonën e Shkodrës. Shkak për dëmtimin e urës janë bërë rreshtje e dendura të shiut të rëna gjatë ditëve të fundit, si dhe cilësia e dobët dhe punimeve. Situata është në gjendje kritike ndaj banorëve kërkojnë që shteti të marrë masa për ta bërë sërish funksionale këtë urë. Është fshati Vukël, ka 350 shtëpia, 350 familje, që kur bëhet uji i shumtë këto, janë të bllokuar dhe vetëm për këtë urë duhet më ra me kual e kamsor me cit furnizimin të shtëpiat e dynet. I kena bën kërkesë Disa herë këtë aritë komunës, e kena kërkuo me bënë takim me ta, i kena quë letër, nuk na përzidzë asni herë. Këshirë i komunës e ka venos investimin për të nërtuo këtë urë, dhe ju që pëshirë në zhenja. Ta shënë praktë vjeçë, në praktë këshirave, duke të qenë se të temi ka prurje dhe razikon, ne e më shirtë fatit, se për me u ullil me, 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 me të qenën e komunës me ta mërë, ju në rastri orë musil, ose i në këtë me me shku malit, edhe kjo urë në paralizën totalisht gjithë aktivitetin, gjithë i në këtë vend. Kjo urë është të rëndësishme para të zonë pasi ka shërbyrë jo vetën për kalimin e këmpsorve, por edhe të mjetëve motorike, të cilat përveç fshatit janë lidhur edhe me rrugën kryesore automobilistike.